Atëherë nisim me nominimet. Shota e para në dhomën e rrëfimeve. Regjia siguroni që nuk dëgjohet shota në dhomën e ndajës, pasi të futet në dhomën e rrëfimeve. Hajde shota. Përshëndetje. Mirje. Mirë. Unë nominoj... Okej, do me thoni paske me hallo, pa të pyt dy emra, dy arsye, veç se i paske e ko. Sigurisht, me knaci nominoj. Okej. Është MC Beka. Pse? Është arsyeja pse është burr shumë i mirë, i respektueshëm, po i ka ngel kasetat në viteve 90, hallo, dhe hallo, përmend vitet e 90, si ka kalu, si andesi këtej. Okej. Personi i dytë është Ana. Pos që veshët rregullohet dhe e kap një liber si intelektuale, asni funksion tjetër nuk bën shtëpi. Asni. As muhabet, as humor, as menashtime me kajt, as një muhabet tjetër. Mirë. Vlen, faleminderit shota. Faleminderit. Ndërkohë që shota del nga dhoma e rrëfimeve, dëgjohem në shtëpi. Banor? Po. Artani është personi i dytë që shkon për të dhënë Artani. Do shtohet Elisa në dy emra dhe dy arsye në dhomën e rrëfimeve. Direkt është këtu. Më ndrama edhe një herë. Ej Artan, më bëra edhe një herë. A je gati? Po, po, gati. Më vazhdosh? Sporo jo pak e vështirë se me të vërtetë kam pas me gjithë kështu mirë. Me ardhjën e andit, janë trubullu pak ujrat, e po kam dëshirë me pa tash pozicionin e Getinjës edhe Vivit, reagime tash, nëse janë në nominim, si do të shkojnë gjanat. Pra, do të qosh në nominim Getinjën edhe Vivin. Vivin për të parë se si do shkojnë gjërat. Po. Në regull, vlenë si arsye, faleminderit Artan. Faleminderit, respekt. Pas Artanit, në dhomën e rrëfimeve, vjen Gresa. Përshëndetje, Gresa. Përshëndetje, gjithve. Si e si po kalon? Mirë shumë, faleminderit. Po e shijon këtë eksperiencë? Po, shumë, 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 faleminderit. Tani ka ardhë momenti që të na thuash dy emra dhe dy arsye pse don ti qosh në nominim. E kam shumë, shumë, shumë zorë për një me, ama për fillimit e kom pas gjetë të pare në Julin. Po? Pse nuk unë kam pëlqy paket e prajke me dolafe, me dosane. Okej. E të dyten dhe kam shumë, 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 shumë zorë. Kush mund të jetë banori ose banori e dy që shkon në nominim si pas të e? Ashta Beka, bashkë me Gjullin që kanë folë, që s'po di. Ndo shta Beka apo Beka? Beka. Oke, atëherë Gjulli dhe Beka janë dy persona që te i nominoni. Po. Mirë. Po. Faleminderit, Gresa. Mund të thejesh. Bëhet gati Beka për të shkuar në dhomën e rrëfimit. Hej Bek. Hello. Ja ku ridigjojme prap të këdo ma e rëfimit, ja gati. Apet me shqetsuat edhe më shtini më një keq. S'po të dëgjoj. A, po më dëgjon? Po, tash po. Jemi gati për dhënë dy emra dhe dy arsye? Po. Të nominuar? Arsyeja për të dy nominuarit nuk ka arsye për shkak... Nuk ka arsye të mdhaja për me i nominu, por nuk po gjej zgjedhje tjetër ndoshta për me i nominu, kështu që i nominoj vetëm për shkak kontaktit matral, jo pej diçka, kështu që
Vivi dhe Arta menoj që kanë qenë ma larg meje. Qofse nuk kam fort, edhe pse Artën e njof nuk kam shumë apet se gjej atë fjallën e duhun. Në më thonë, kontakti ka qenë shumë i largë, sa që e kam emocionin nështa ma të vogël për to. E kuptoj, Bek, pra me banorët e tjerë ke afrimitet më të matë se ma... Definitivisht një me shumë, po, kontakti është shumë i madhë. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve. Mund të kthehesh në domën e ndenjës. Mirë shumë. Ftojmë në dhomën e rrëfimeve stresin. Hajde strese. Ka ardhë momenti që të na thuash dy emra dhe dy arsye pse i nominon këta persona. Fillim kam pas opinionin për dikë tjetër, kam filluar të ndryshu mendimin sepse këtu është lojë shumë psikologjike dhe normalisht unë jam pak llogaritar nga gjithë njerëzit që flasin, më aq sa llogari që ti ruaj që ti kem për bazë, por unë do kisha dhënë fshotën dhe anën. Dhe për çfarë arsye? Për arsyen se kemi bërë debate të tjera, të dyja kanë qenë kontroverse midis bisedimeve, edhe tani e kuptoj lojën shumë më mirë, se unë nuk di të bëj, do të them, shumë lojën, jam pak i drejtë për drejtë, kjo është gabimi im, kështu që ato dyja, të dyja i nominoj, anën dhe shohën, sepse kemi bërë bisedime edhe me anën dhe me shohën, dhe ana ka dhënë opinion tjetër për Gjuljen në disa video tjera, dhe sonte i doli zot, tani shota je parësyve tjera, kështu që mendoj që loja kështu është. Edhe për të dyja, këtë motiv kam. Mirë. Faleminderit, Stresi. Ju përqafoj. Çifti, Urim Alisa në dhomën e rrëfimit. Hej, Urim Alisa, para se të na jepni dy emrat, yes. Të të nominuarve, a mund të jepni një pufje njëri tjetrit? Po sigurisht. Oh, më në fund. Më në fund keni një pufje. Mirë, jemi gati për dy emrat dhe dy arsyet? A i kiti dy emra? Po. Edhe ne. Mos pari. Atë. Duhet të dy të jeni në një mendje për emrat. Pra të dy jeni funksiononi si një banor, kështu që duhet thoni dy emra në dakordim mes njëri tjetrit. Okej, okay, a mujna me thonë një herë në vesh, ose a duhet kështu me bisedu qëta? One për thëmë një të një. Bisedoni në vesh nuk banë. Okej, okay, okej, okay, ti të fujen një anë për thëmë një. Okej. Okay. Okay. Gjullin. Okej, okay, ashtu ja. Se? Se po provokane. Ja, po edhe... Sdi, pëndje pak që... Pishkam pak se krej me njërë, edhe besoj që nashte, I think... Nashte nuk është bashkë për një që se atmosfere. Nashte. Në menim e dytë, onë po thom... kam shumë stres me s'dy emra, po... Hajde, Alisa, shtyt. Po, jemi në dytë. Në zemra, po thom Beka. Beka. Po. Arsyja? Arsyja, edhe ajbë në ashtë pak ndo situata nuk po përshtotit shumë mirë, për ndrysh është një super njere. Mirë, në regull. Faleminderit. Mund të ktheheni. Ana,
në dhomën e rrëfimeve. Ta e dhe ma shpejt, bre. Kush me ta që e dhe, no? A tri që të e troket? Ani. Jo, se rëzër, vështë troket, Ana. Okej. Ana. Përshëndetje. Mirë se erdhe, përshëndetje. Mirë se ju gjeta. Si po ndihesh tash? Mirë. Gjatë gjithë saj nate, për jetimet që ndodhen. Shumë mirë, po se kum ditë që kom... Që si njerëz halon në mesin tonë që flasin për sotjena gati 2023-ën. Po, si që përshijet, halo kemi mu njoftu edhe mu kuptu edhe me pa kush përshtatet, kush nuk përshtatet. Po, interesant, u shlirova diqysh se e thash me shpirt. Mm-hmm. Kështë që mirë, pa kësiklet normal. Së zdu të ke fundit kërkon me as me qitë poshtë, as me ofendu, po diqysh ke shumë, nuk ishte vetëm personale me atë personin, po ke një qipë qipë. Jep i emër atë personin, shoten, se gjithë ju bojetoni me një vend. Po, me shoten, se u pa që në ishim na dyja që... Po ishte diqysh për gjitha, na po luftojmë për shto tema dhe në fund del një person që në fakt edhe ajo i ka, nështë ta i ka përjetu që të sanën që më quditi, që thashtë, po. Se di. Atëherë, Ana, dy emra, dy arsye. Këtë do të nominash? Po tash, une qësh edhe këto dit, dhe me thonë, dy sani i poshtë të shota, që nuk është as pak arsyshme dhe as një ndim, një nuk është që përdu në ndime më afru, po është njerëzore, mi ofru një njerë që është nështë ta në qëtë gjendje, edhe se prita një reagim të tilë për isojna, e para, edhe e dyta sot që do me thonë opinionin e ka të të mërshëm ndaj sutjenave dhe gjirit të femnave, për shoqë që sutjena kërka me mendime të njëta, mm-hmm. Së do me thonë me qenë të njëta, po diqysh absurde, edhe në emri dytë është deri tash, muj me thonë Gjuli, sepse ajo më duket shumë e egzagjeron me gjithë shka dhe nuk e ngon kërkon që auto full, po vetëm e ka një qëllim që me thonë që ka kam me një kamera dhe nuk dëgjon ty që ka e të full, po veç e përsëri që atë fjallin që pëthu ti, ajo veç shkon, si me thonë, unë po thëmë Kosova është e panvarur, diçka e po e panvarur, është abdin, nuk dëgjon që atë i fletë, as pak nuk bën dialog, po thjesht vetëm full vetë. Okej, okay. Ana, në regull. Mund të shkosh në dhomën e ndajës. A duhet ndim? Po, nëse mund është mi thonë Andit ose dikuj që është. Po, atë regjia, ju lutem, na mundëson një linjen me dhomën e ndajës. Andi, me qenë se përcole Anën deri te dera, mund të shosh rosh prapë dhe të ndimosh. Okay. Me hap derën të pak të. Hape derën, Andi.